Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Deri nesër ka kohë që Kosova e Serbia t'i paraqesin mendimet e veta se si të tejkalojnë dallimet për dinarin. Hovenir pas një takimi me zëvendës kryeministrin Bislimi, i cili më parë takoi Petkovicin në Bruksel, theksoi se ai nuk ja prezantoi asnjë propozim specifik. A i ritheksoj pozicionin e SBA se respekton autoritetin e BÇK-s që ka përgjegjësit për politikën monetare, por pret qasje tjetër në zbatim. Por ambasadori amerikan Jeff Hovenir konsideron se qeveria Kosovës është duke punuar në këtë drejtim. Për ndryshe, pas këti takimi, ambasadori amerikan i komentoj edhe deklaratat kërcnuese të presidentit serb Aleksandar Vučić. Hovenir theksoj se Kosova ka garanci të forta, ndërsa presidentja Vjosa Osmani tha se kushdo që konsideron Serbinë si shtet që është afër NATO-s, nuk e ofendon vetëm çdo shtet demokratik që po bën hapa konkret drejt antarësimit në NATO, por njëkësisht është duke i ofenduar edhe viktimat e Serbisë Miloševićit. Ndërkohë, zyra e kryeministrit përmes një komunikate në orët e mbrëmjes ka njoftuar për takimin e zëvendës kryeministrit Besnik Bislimi me ambasadorin amerikan Jeffrey Hovenir. Siç thuhet në komunikat, në takim u fol rreth diskutimit të djeshëm të mbajtur në Bruksel në nivel të kryenegociatorëve. Bislimi e informoi ambasadorin Hovenir mbi atë se çfarë u trajtua në këtë takim. Fokus i së cilës ishte marveshja bazike dhe aneksi implementuesi Ohrit dhe formalizimit sa më i hershëm. Ndërka që sa i përket regulores së BÇK-s, diskutimi nuk është zhvilluar rreth dinarit apo regulores, e cila nuk është çështje për diskutim apo kontestim, por rreth mënyrës së zbatimit të regulores së Bankës Qendrore të Kosovës, thuhet në komunikatën e qeverisë. Një takim tjetër për dinarin ndërmjet kryenegociatorëve është caktuar po për të hënën, por zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano e ka paralajmëruar edhe një takim të liderëve të Kosovës dhe Serbisë të kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve. Në këtë takim, i cili ende nuk dihet se kur mund të mbahet, do të flitet për marrëveshjen për të cilën liderët u pajtuan një vit më parë. Presidentja Vjosa Osmani e ka përfaqësuar Kosovën në samitin për demokraci, i cili është organizuar virtualisht nga Republika e Koresë në udhëheqjen e presidentit Koren. Në këtë samit, nismë e presidentit të SBA-s Joe Biden, presidentja Vjosa Osmani theksoi se në çdo hap, Kosova reflekton forcën dhe frymën e demokracisë. Since we last met, Kosovo has made significant strides in advancing the rule of law in line with the adopted comprehensive national strategy, one of the most significant deliverables as part of our S4D commitments. We have also demonstrated our commitment to international standards and cooperation by joining the Declaration Against Arbitrary Detention in State-to-State Relations. By signing the Declaration of Principles to combat transnational repression alongside six other democratic countries last October, and by working closely with the United States towards advancing joint efforts to countering foreign state information manipulation. Senatori amerikan Chris Murphy e ka pritur në SBA emisarin britanik për Ballkanin perëndimor Stuart Peach. Murphy ka shkruar në platformën X se në takim me emisari britanik kanë folur se si Mbretëria e Bashkuar dhe SBA mund të punojnë së bashku për dialogun Kosovë-Serbi dhe për Bosnjë e Hercegovinën. Manastirit të Deçanit janë regjistruar në emër të ti 24 hektare tokë në kadastrën qendrore të Kosovës në Prishtinë. Kështu ka bërë të ditur Dioqeza e Rashkës dhe Prizrenit e Kishës Ortodokse Serbe në Kosovë. Në bazë të ekstraktit kadastral, mund të konfirmojnë që është zbatuar vendimi gjykatës kushtetuese i vitit 2016 dhe manastiri edhe në kadastrë njëhet si pronari tokës kontestuar më herët, thuhet në njoftim. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani sot pret në takim dimë sekretarin për Biron Ndërkombëtare për Narkotik dhe Sundim të Ligjit të SBA-ve Todd Robinson.
Për ndryshe, si që njofton Departamenti Amerikan i Shtetit, Robinson do të takohet me presidentën si dhe partnerët e INL-s në sektorin e zbatimit të ligjit dhe drejtësis. Robinson dje ka arritur në fakt për një vizit në Kosovë. Si pas njoftimit të ambasadës amerikane, Robinson me të arritur është ndaluar në pikën kufitare në Vërmic për të diskutuar rolin e bashkëpunimit kufitar në luftën e krimit organizuar dhe trafikimit ndërkombëtar. Të ndëruar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 9. Bashkë, miru pafshim.